shkruan Xhafer Shatri. Në një emision shumë të dëgjuar të RTL9-s më 3/2021, akuzohet rënda ambasada e Kosovës në Paris. Akuza është konkrete, mospagimi që rast në shumën prej 11.400 eurosh. Emisionin e udhëheq gazetari i njohur Julien Courbet. Ekipi i redaktues përmes emisionit ka për qëllim respektimin e të drejtave të atyre personave që kanë vështirësi, sidomos të atyre që merren të drejtat në përkëmb. Emisioni njihet si demaskues efikas i mashtruesve të ndryshëm. Sipas Julien Courbet, ai me kolegët e tij përmes emisionit përpiqen të lehtësojnë jetën dëgjuesve të vet. Kësaj radhe, objekt demaskimi i redaksisë është bërë përfaqësia e Kosovës në Paris. Sipas RTL9-s, ambasada e Kosovës kishte marrë një banesë me qira në Hulje prej vitit 2012 deri në vitin 2020 për njërin nga funksionarët e saj. Gjatë kësaj kohe ambasada kishte akumuluar 11.430 euro borxh ndaj pronares, sepse nuk e kishte paguar qiranë e banesës me muaj të tërë, saqë pronaria është detyruar t'i drejtohet gjykatës. Kjo e fundit i ka dhënë të drejtë pronares dhe përmes një vendimi ka urdhëruar nxjerrjen e diplomatit Qiraxhi nga banesa dhe natyrisht pagesën e borxhit me gjithë shpenzimet e procedurës. Pas vendimit të gjykatës, diplomati e ka lëshuar banesën, por borxhi nuk është paguar ende, sepse është tepër vështirë ta dërgosh një ambasadë në organin e përmbarimit. Prandaj pronaria kishte kërkuar ndihmën e emisionit të Julien Courbet në RTL, pasi që nuk ka pasur zgjidhje tjetër. Redaksia gjatë emisionit e kontakton live zonjën VG, asistente e konsullit, por kur nëpunësia e shkret e kuptoi se është drejt për drejt në emision, e mbylli telefonin. Por më vonë tërthor azi e jo përmes antenës, zonja VG i premtoi drejtuesit të emisionit se me këtë çështje do të merret personalisht ambasadori i Kosovës në Francë, zoti Qendrim Gashi, dhe se borxhi do të paguhet shumë shpejt. Shënim, këto skandale të rënda për turpin ton ndodhin shpesh nëpër ambasadat e Kosovës gjithandej nëpër botë. Dhe nga burimet e sigurta del se faji zakonisht është në Prishtinë, ku burokratë antishqiptar të thekur qëllimisht nuk i kryejnë me kohë detyrimet financiare ndaj profesive të Kosovës jashtë. Skandale të ngjashme i lejojnë vetes vetëm disa shtete afrikane që su bëhet von kurr. Në rastin e Kosovës, e për ata që marrin vesh në këto punë, këto skandale nuk ndodhin rastësisht. Batakçinj të ndryshëm që e kanë kapur shtetin përfyti me sjellje të tilla qëllimisht duan ta përcjellin gjithandej nëpër botë mesazhin e rrezikshëm se Kosova është një shtet i dështuar. Dhe horra të tillë, shtet rënuese 99-ça me damk, kanë sy e faqe, medal dhe me e kërku votën e shqiptarëve. Do ta marrim bryllin e madh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.